Të dashurit e mi, neve jemi duke ju qasë disa hist apo tregime kuranore që Allahu Dhul Gjelal i jep mësime për neve për çdo kohë, për çdo vend dhe për çdo mentalitet. Jemi duke ju qasë disa tregimeve shumë të veçanta që Kurani Kerimi na jep. Sot do të flasmi për një temë shumë interesante që është edhe kohore, po flasmi sot për ato pushtetart, po flasmi sot për ata adhurust që janë besimtar të mirë të drejt në Allahun fuqiplot, po flasmi sot për magjistart, për ata cilët po e mashtrojnë popullin, po i mashtrojnë masat, po ja vzbrazin xhepat masës, po bojnë mashtrime, intriga të ndryshme. Po flasmi sot për këtë kategori të njerëzve, që ndoshta ai besimtar i mirë në Allahun përpiqet që të ndikoj edhe tek të tjerët, si kur që edhe ai i cili është magjistar, po mundohet me i përfituan të tjerët. Kja është një garë interesante, që ka me e shoqëru njerëzimin deri në ditën e kiametit. E jona, e imja dhe ju e jasët, është mbrapa kujt je i rështum. A mbrapa të mirit që dëshiran me i këthy edhe të tjerët në rrugën e mirë, apo mbrapa atyve lëjeve të njerëzve magjistar që dëshirojnë vetëm me trash gjepin e vetë, karrigën e vetë dhe një dynjo të tyve, cilët nuk e synojnë ahiretin. Bile besoni që në fillim po ju them, shumë pak apo fare heq, nuk menojnë për ahiret, po menon vetëm për dynjo. Dhe dynjoja për ta është zëtë. Dynjoja për ta është zëtë. Ndoshta keni me gjetë me kësule, ndoshta keni me gjetë në një me mjekër, ndoshta keni me gjetë në një me të spi në dorë, mirë po o siguroj që një pjesë e tyve dynjon e kanë zëtë, ahiretit hiç nuk i besojnë. Hiç nuk i besojnë, edhe pse shpesh, i shetë do thëtë duke e zona përguj edhe ahiretin. Të doshurit e mi, na në këtë tregim kuranor, i kem një pes objektiva që kam dëshirë në fillim me ndo me juve. Që kemi synim mi arrit dhe zatën, çdo njoni për i neve du të me bo përpjekje. E para, duhet të jesh pa tjetër njeri me mesaj, me mision në jetë. Nëse nuk bart në vetë vetën tone një mesaj për me përqute këtë tjerët, nëse nuk ki mision në vetë vetën tone, punën tone, aspiratat e tua, biznisin tanë, punën tone, në familjen tone, nëse nuk ke mesaj për dërguan, atëherë je njeri shumë i nivelit të ullët, apo besimtar shumë i dopt. Pa tjetër dush me dhonë mesaj, dhe të njëjtën kohë du të me bartë mision. E dyta, jeto për të vërtetën, sakrifiko për të vërtetën qoftë edhe jetën, përballo me padrejtsinë, me qysh me u përballo, me urtësi, pa dhunë dhe me hjek maskat. Problemi më i madh që ati shkaktu njerëzimit, një pjesë të fetarve, njerëz me maska. Doshurit e me, fetari nuk guxon me pas mask. I mirë jam kur të rri me fetar.
I mirë jam kur jam në xhami. I mirë jam me një tubim fetar. Kur jam jashtë këtyre të tjerave, nuk dallonen nga të tjerët. Qysh mos më dallon nga të tjerët? Po ti je fetar i Zotit. Ti dush me përqum mesazh bash jashtë xhamis. Bash jashtë tubimit fetar, jashtë aktivitetit fetar. A ty duhesh me përquen, se tham fillim të parën, ti je njeri me mesazh dhe me misjan. E treta, jeto për të shërby njerëzve, dhe kur mos u shërbe zullumqarve. Kur mos u shërbe njerëzve që synojnë famë. Kur mos u shërbe njerëzve që gjithë shka e kanë, gjepin, famën, karrierën, likat. Kur mos u shoqëro do thot me këtë kategori të njerëzve, po shërbeju gjithmonë njerëzve të mirë, njerëzve me virtyte, njerëzve me vlera, njerëzve që kanë të instaluar njerëzillak, njerëzit që janë të nivelit, njerëz cilët janë të dashur, njerëz cilët janë human, njerëz cilët janë të qeltërt në shpirtin e tij, në zemrën e tij, në familjen e tij dhe në mendimet e tij. Mos kurse për me ju shërby këtyve njerëzve, se shërbimi ndaj këtyve njerëzve nuk ka shpenzim, por është investim. E dyta, apo e treta, e katërta, jeta është e shkurt. Prandaj, mos e ul vetën për një kafshat buke. Jeta është shumë e shkurt. Mos u bën lëpsar. Jeta është e shkurt. Mos për një përfitim personal të karrierës, të pasunies, të famës, të bëhësh sahan lëpërs. Të ndran mendimet qysh është dhe thët njeri. Ti bëhë si kur ata shpenzët shtektor, ka ta shojnë manzët ti shkën anena, ka ta shma fort ti anon anena. Ju mërë mësu bankësi, se kush bëhë ti këtil, beson i ka fshin ti parët, i ka fshin parimet dhe ky nuk është njeri ma në vetë vetën e vetë. Për këtë, vallohi nëse qëndrën parime, kanë më të nënshtru edhe kundërshtartë e tu. O, bëhu njeri stoik, të pavërtet të sluj të pavërtet, të vërtet të sluj të vërtet. Sakrifikabre, po, në pas të kalu ty me fa maj, po, asgjo nuk ka rritën, besoni që asgjo nuk ka rritën, ha? Kret ata njerës të cilët e shesin nderin, fejen, kumbin, traditën, familjen, personalitetin, prestigjin, karrierën, për një diçka dynjos, këta janë njerëzit me nivel matë olët. Allahu nuk i dënë këta besimtarë. E pensë tam, kujdes shumë fjalimeve publike, ndejave publike, paraqitjeve publike, intervistave publike, kujdes shumë. Jo çdo kush që ta afron mikrofonin me folë. Jo çdo kujt që ta jep fjalën ti me ju përgjigjen. Jo. Sa ata njerëz që vesh më bëma kamerën se unë dal më një herë, ata janë shumë të ulët. Besoni që ata janë duke njollos shpesh edhe fejen, edhe kumbin, edhe traditën, edhe kulturën, edhe zakonin tonë. Kujdes shumë medjave. Të dashurit e mi, po hym në ngjarje pikat shkurta që na jemi duke e trajtuën në gjarin e një mbretit, që ishte një adhurus shumë i mirë, një gjematlija aty ishte një adhurus shumë i mirë, po të njëjtë në kohë ishte edhe magjistari. O, doshurit e mi, sëtë këtë tutria janë duke në shkaktu kokëqarje të mdoja dhe probleme. Sëtë i kemi një pjesë të elitës udhëheqëse zullumqarë, e kemi një pjesë të masës që ju shkojnë mbropa, janë magjistar, po dhe të njëtë në ku kemi njerës shumë të mirë, që nuk e pëlqen veprimet e tyre,
Edhe sakrifikon gjithë shka për t'i kundrështu në formën më të mirë të mundshme, po kë balafaqohet me dy front ai ka. Një front këtë mretin, edhe një front e ka këtë magjestarin, që ja qenë lajmët do thotë mbretit. Të doshurit e mi, kë mbreti u quike me emrin Dhu Nuvas. Mbretëria e ti u shtrike në Jemen. Dhe njerëzit e njofshin për zulumqar, njerëzit e njofshin për zulumqar, dhe njofshin që shtresat e ulta ai i shkelte. Kështu ai kishte dytë liga, e para shtypte popullatën, po dhe të njëjtën ku, kur ju tha vetë vetës se unë jam mbret, ju duk pak, tha unë jam zoti. Subhanallah, e boni vetën edhe zotë, edhe të njëjtën ku i shtypke mosat e ulta. Me që njerëzit ju frikzoheshin shumë, dhunës dhe tiranisë të ti, kjo situatë ishte e papranueshme për një njeri të mirë që ishte aty. I miri nuk pajtohet të dashurit e mi, po duhet me gjithë formë, metodë, mundësi, rrugdalje, për me kundërshtu në formën më të mirë të mundur. Ishte një adhurus shumë i mirë, një djali ri, a ishte një burë, që ma vonë u bo një burë në moshë, dhe ishte personi vetëm që e dinte, jo vetë që e dinte, po edhe besante, se mbreti nuk është zëtë dhe është njeri mashtrus, që është gënjeshtar dhe gjithë shka organizan për domin e mosës. A besoni të doshurit e me, që një pjesë e mosës, e njerëzimit, i besojnë, e nuk e besojnë, që aja është duke gënjy, aja është mashtrus. Këta e kanë besim ata, në u dhe bila e kanë bohën, zëtë e kanë bohën. I pari fakt që besimi ishte i fort e kënjëri dhe e dinte se nuk ka zot tjetër pas Allahut. E dyta, njerëzve ishte mohu e drejta e tyre elementare. Dhe ky e ngrit ke zërin shpesh. A i mori njerin prej personave që i kishin besuën dhe mbreti e tërturaj që i kishin besu këti djalit që po e kundërshtën mbretin. Dhe të njëjtën ku mbreti kur e pa besimin e ti, e mor dhe e shkatroj, e mbyti para mosës, për me u bind mosa, se unë jam zët, unë e marë shpirt. Mbreti pyti para se mja marë shpirtin, kusht ka mësu këto gjëra? Thami ka mësu filan personi, a i që unë njëfke besimtar, dhe tash i shkreti, dhe kësi menqërije du të me pos besimtar, jo mi dolë tupit minë erë për para, kjo nuk asë gjithje. Po zgjidhi janë shpara se mi dolë tupit, ti me lonë trashegimtar që të besojnë edhe i qojnë kauzën për para. Se në atë moment që ti dalë tupit për para, mbaroj edhe kauza dhe mbarove ti. Nuk kanë sukses kjo, ti duesh me mbjell besimin. Duesh të mbjell besimin. Qa bonim kë djaloshe që u bo burri shtymë në mosh, e ishte një besimtari mirë i dajtë në Allahun, u fshenë në një shpel shumë të thellë. Për me rujt besimin. Mi avrujt gjeneratave të reja për me i bind. Mbreti filloj me ndi se ishte i lekësht dhe ishte i dopt para vullnetit të njerëzve, sepse besojnë të se ka njerëz hala që janë duke mos më besu muhe, janë të më refuzu muhe. Subhanallah, e ka pru një magjistar për me i bind mosën se unë jam zoti. Edhe magjistari i bajke disa magji, i bajke disa magji që mosa ishin ignorant, të pa ditur, të pa nivellit, ua, kë përime ko ka zoti. Besani që edhe sët, magjistar të këtil ka të shumët. Fatkecish që një pjesë e magjistarve janë edhe me gjybe. Mosa anroni këtë. E tash, këto magjistart, e bindën mosën këj magjistari edhe ma shumë, se mbretin një mena zët, nuk ka njeri këj njeri. Në odhë bila. Për arsye se mbreti e paguiti shtrajt, i dha post lartë dhe e boni me jetu në palatin mbretëror. A keni vrejt të dashurit e mi? Kemi pas me shuk, dashamirës, të mirë, të mdhej, të lasht,
I kanë besuën të vërtetës, kanë sakrifiku për të vërtetën, kanë punun davetin e Zotit, kanë punun për çështjen atë dhëtore, kanë punun nuk janë olën. Në atë moment që ja ka mushën xhepin me pare, këntën me pare, në atë moment që i ka dhonë post, ka fillu dhe thot ti më hu parimet, besimin, ka uzën, krejt, pse se është bo dhe thot vegël, është bo vegël e dikujt. Këtë është villime e gëzuan mbretin aq tepër që murgu apo ai adhurusi ishte zhduk. Dhe vetë magjistari tash po e kryn punën, ky nuk po i bje fort mu marr me masën, ky po jeton si beg. E dha një çmim milionç dinar, kush e gjen atë adhurusin, atë besimtarin në Zot. Nga ona tjetër mbreti ju frigoj ke magjistarit. Se Zatën, kush hyp me dhunë aty, kur nuk ashtë i sigurt, gjithmonë frigohet, gjithmonë këshyr onash. Kejtë qëto që i kemi, kejtë onash këshyri, këtë tutën. Pse? Se nuk kanë hyp me merit, për këtë arsye ata frigohen. Ai herë është një magjistar po bëhet, e herë po bëhet një besimtar, e herë po bëhet Zot, e herë po bëhet rab. Mbreti, së ponë Allah, profeti Muhammed alayhi salatu wasalam kur e filloi tregimin e kësaj historie e tregoi me fjalën në popujt e mëparshëm jetonte një mbret i cili kishte punësuar një magjistar sikur po don më na thon që shumë mbreti udhëheci ka punësuar si lloj magjistar edhe sot të dashurit e mi profeti Muhammed alayhi salatu wasalam e paken kohën e tina se një non u quaj ke me emnin Sumeja, u ndoj ke për zgjys, e ky nuk reagoj ke i thëj ke bani sobër. Për shka? Për shka se nuk ishte i fuqishëm? Për shka se mosa ende nuk e besojshin Muhammedin alayhi salatu wasalam, dhe ky dëshiroj ke me i bindën mosën për mes bindjes, jo dhunës dhe konflikteve. Të doshurit e mi, si magjistari, ashtu edhe ky adhuruesi i mirë ishin plak. Prandaj edhe magjistari kishte dëshirë me gjetë një nxënës me jamësu magjinë që mbreti me jetu hala në pallat, po edhe të njëjtën ku edhe ky adhuruesi e nditi vetën se ashtu vdek këtu në shpellë. Për çfarë ne ju japim një mesazh, o burra, dilni pi shpellëve. O ju besimtar, dilni pi shpijave juaj. O ju besimtar, dilni pi zyrave juaja. Islamin qitë një haptas, në shesh, në komunë, ministri, në ambient, në zyre, në restorant, në pishin, aty në vende publike, dilni me dinin e Zotit dhe tregoni si duhet mu sillni besimtar në komunë, në ministri, në restorant, në pishin, në lojra, në fushat sportit, dilni mos u mbyllni. Se këtë mesaj që e kemi dëmi mjavlon trashëgimtar të tjerve, e trashëgimtar javlojmë atëherë kur në shojnë ata neve në praktikë. Supon Allah, magjistari e gjetë një djalosh 15 vjeqarë, jam sëj ke magjin, ishte djali shkaftë, se Zatën, këta kylloj njerëzve, i zgjidhin njerëzit inteligentë, nuk i zgjidhin njerëzit dembela, ha? I zgjidhin njerëzit me famë, i zgjidhin njerëzit që ka një prejardhje familjore dyshimt. Krejt njerëz mashtrus, kush ashtë? Këshyr një prejardhjen, babën e ka pos mashtrus, nonën e ka pos mashtruse, bablukin e ka pos mashtrus, lukën e ka pos mashtruse. Krejt! Këshyr një këta që punojnë në përshërbime, që janë të nëntukës, krejt! Janë me qëtë prejardhje. Ata njerë që ka një prejardhje familjare të qeltër, të pastër, prend, bablok, të mirë, të ndershëm, asë një nuk e ki në shërbime të punu. Asë me rrugë, asë pa rrugë, shqiptarë pa rrugë, shumë i zemë. Si ka zëni kuna. Supon Allah, njëjtë në kuë dhe kuë adhurusi, dëshiraj ke me pas një njëri për mi amësuan. Supon Allah, që që ka kurdi zëti, kuë dialoshe ishte jashtë, periferisë të qytetit, ardhë ke për me morë mësimin të magjistarin në qytet. Kaloj ke në për atë rreth asoj shpelës që ishte i fshehur
adhuruse, besimtari mirë. Besimtari mirë ndike se dikush ato ardhë, një ditë morë forcë dhe tha du me vëzhgu, kush është kë? E pa se është një djalë i njëmë, një djalë i ri. Në dytë ditë morë forcë, tha kam u balafaqu me këtë. Dole për shëndeti. Dhe i tregoj mini herë se kush jam. Doshërit e mi kur, mos jam shef identitetin tanë askujt, besimin tanë askujt. Shkove në Amerikë, shkove në Gjermani, shkove në Francë, shkove në kutë dush, thuj unë e jam shqiptar, unë e jam musliman. Ti ke më tërpru me i thonë dikuj që je shqiptar dhe je musliman, vetëm nëse ve pratikit kundërta me traditën tone dhe me besimin tanë. Se po ti kesh të pastër ta shqiptare dhe fetare islame, kuk hapur ki më qenë edhe në Amerikë, edhe në Francë, edhe në Gjermani, shkove ku shkove. Ama nëse e ke përly traditën dhe besimin, një men nuk i ftyrë për me i thonë atina se kush je. Ky adhurusi minë erë, tha, unë jam besimtari Zotit. Tha, i mbreti, a jash mashtrus, nuk kanë Zot, a jash njeri. A i që pëtë mësën ty, a jash magjistar, për me lanën past mbretin, as gjo tjetër, djali meqëm. A vëlloj, kam i testu cilë e është mirë. Qështo vetë një më konë, ojë tri, ojë treja. Të meqëm bre, mbro pa kujna bre, këta le dhatë kundërshtarin, do farë sharra, do farë gjarra që përna dolin, këta le me butësi, këta le, këshërën e shka kotë mirë, shka kotë dëmshme, po dhe që këtë që po folë mirë, dhe që këtë që po delë, po nga të regonë për beseme, këta le shtrinjit mërëni, këta le, mos ju besani njerëzve 100%, sepse zhgënjehen i pastaj. Kështu që shtrit, me butësi, me besim, me maturi, mi thonë dikujna po. Djalosh i tha, ka me testu edhe këtë magjistarin, edhe këtë besimtarin, kush është? Së panë Allah, për çdo ditë arke në mëngjes, takimin e parë me këtë besimtarin. Falshin. Takimi dytë gjithë ditën me magjistarin. Ka u këthejke, për sëri u takojke me këtë besimtarin, dhe i marke informata. Supon Allah të doshurit e mi, sa herë që shkoj këtë djali, te magjistari u vanojke me këtë besimtarin, e magjistari e rahte, e rejke fort, pse e vanu. Kur u këthejke në shpi, u vanojke me këtë besimtarin, e rejshin prindrit. Ky ishte në mes dy zjarmëv, qka me bomër burë, kur po shkojtë e mësuse, a i po më rej. Kur po këthejnë atë e prindi, kjo po më rej. Kjo du të me pas një të mbrendshme, të fuqishme për mi përbalu këtyre dy fortunave. Na jemi në mes këtyre dy fortunave. Besoni që kemi prej djemvere, prej vojzave, që në marrot apo nuk gudzon me i treguen babës, se unë jam konë në gjumo, unë e fali namazin, unë e shëqërona me një besimtar. Besoni që ko shumë? Pse se këtë prindë i thotë, mos po bosh në e farisisit e. Jo, më letë shoshërot me njerës, dëvërtit shumë, dërgjet shumë, të përgjet shumë, familjar, fetar, hakikat, vëllohi, këtë këmë të bosh kënstar, se feja jënë e mirë filtë, ashtë e lopsit, ashtë e pendës, ashtë e librit, ashtë e poqës, ashtë e dashuris, ashtë e harmonis, ashtë e transparencës, ashtë e vizionit, ashtë e ardhëmërijës. Po mos po të shoqërohet me atë magjistarin. Mos po të shoqërohet me atë magjistarin. Sot neve kemi prind që djali nuk e pranon shtëpi vetë që shkon në xhami. Kemi vajza që nuk guxojnë me vendosën mbulesën. Çka pi prindit? Unë e njoh që vajzën e kanë nxjerr nga shtëpia 16 vjeçare, 17 vjeçare, në këtë rrethinën ton vetëm se vajza e ka vënuar mbulesën. Kur e pyta bile prindit, thash pse, tha po, e di çfarë bukurie ka vojza jame. O shumtu me këtë bukuri, me shami, vëllaj nuk u shumtu, ja ka rrit vlerën e bukurin, e pomjen e dukjen, aja u zbukuru edhe ma shumë me shami. Ha? Se dikush po thët, o pstil, e ta nësit i thush o pstil, o bo zhelajk, ja dhe kësi zhelajka nuk në vdojnë, ha? Kujdes, edhe ju motra kur të mbuloheni, vënue bulesën më të bukur, vesh i rrobat më të bukura,
krejt me firmë, se islami joni pastor nuk ti ndalën. Po më so bani vazhelojke me fshinjën krejt rrugën me fshinjë. Po vishu bukur, doku bukur. Besoni që ki jetu dhon një mesaj të madhë. Jetu dhon që edhe tjerat me pas e ti je me identitet dhe me krenari. Të doshurit e mi, një dit ja dha kë besimtari një shembull në zonësit. I tha, kur qëka ishte magjistarit, thot, pse u vanuve, thuj, prenderit u më vanun. Kur qëka ishte prenderit, pse u vanuve, mësusi, jam kequte mësusi, mësusi më ka mojtuar ma shumë, a ju më ka vanu. Tha, kur sun pas ka shku menja këtu. Edhe, alhamdulillah, tash nuk e rrahte as magjistari mësusi, po të njëjtën ku as prenderit. Të doshurit e mi, u taku me këtë, edhe dëshirajshin për me mësuan për njëni tjetrit. Kur djalosh u interesu bi murgun, lype informata. Kur mos i thuj njerit po, nëse nuk ke informata sakt. Kur? Po hulumtue, shiqoja gjenezën pak, shiqoja prindrit, gjyshërit, shiqoja karrierën e tina. Shiqoja ambicjet e tina cilat i ka, atëherë thuj po, ati apo asaj. Subhanallah, ky djaloshi nxinke dije të mirë, të mirë fillt, të mësusi, të besimtari. Filloj të shkoj një kosisht të të dytë, deri sa një ditë tha, kam i testu cili është më i mirë. I lumi Allah ja paraqiti një kafsh dhe tha, kam e marrë një gurë për me hodhë, me godit kafshën, amo kam e thonë, bismillah, në emër të Zotit që është duke ma mësu besimtari, nëse bjenë, unë e këti i besoj. Po edhe kafshës dytë, bismillah, me emnin e qëti Zotit që po më thëtë magjistari, Zot është ky mbreti. E godit kafshën e parë me emnin e Zotit, bjen për tokë. Edhe në gordë, dyta kur gjojsh nuk ndodhi. Hiq, me njëherë jo shtu imani dhe tha, ky është do të thëtë në hakë. Magjistari ju. Mirë po ende du të thot kam e testuan vëfshmërin besimin të murgut. Për këtë të doshurit e mi, testoni njerëzit nga pak. Testoni njerëzit nga pak. Njerëzit njëhën në momentet fështira, të hongër me shkreti jemi të mirë. Besimin e shfaq njeri ju në momente kritike, në momente lumëturie, krejt jemi do të thotë mirë. Të doshurit e mi, njerëzit kanë me ju testu, edhe juve si besimtar, edhe neve si prisa fetar, më na i po besnikrin tonë, sinceritetin tonë, dashurin tonë që e kemi do të thotë për këtë fej, sakrificë në modhe do të thotë që bojmë, a e kemi një men apo ju, se folke njoni fort mirë. E a ju ngret njoni dhe i tha, lutëm e kam një pytje për ty, po zotin, a ju besoni krejt që ty vesh ka po i kalzoni ju. E disa e kanë marë vetëm me fol, po ju me i besuën. E të doshurit e me gjdo fjallë që flitet, pa besim, nuk ka kur far vlere dhe peshe, dhe nuk e me raskush. Allahu na përdur për hajrë dhe për të mirë.